Degeneron në dhunë protesta e opozitës përpara parlamentit, 5 efektiv të policisë mbetën të plagosur, policia përdori disa herë gazin lotësjellës për të shpërndar turmat, shoqërohen në komisariat rreth 20 persona që dyshohet se kryen akte të dhunshme. Kompania që menaxhon aeroportin e Rinasit rezulton të jetë krijuar vetëm pak javë para se të merrte koncesionin, ndërsa raporti i zyrës operacionale pranë qeverisë zbardh të tjera detaje mbi përplasjen me armë zgrabitësve dhe policisë. Shqipëria dhe Kosova do ta heqin shërbimin në roaming mes tyre në muajin qershor të këtij viti. Koordinatori i dy qeverive Fatmir Limaj thotë se të gjitha marrëveshjet e mbledhjes së pejes janë drejt zbatimit përveç heqjes kufirit. Shqipëria ka pesëfishuar ndjeshëm eksportet e peshkut në 5 vitet e fundit. Për vitin 2018 dhënat zyrtare tregojnë se tregtia me jashtë e këtij produkti shkoi në $52.2 milion. Qeveria ka arritur edhe incentivat në këtë sektor. Organizata botërore e shëndetësisë jep alarmin për rritjen e numrit të lindjeve me metodën cezariane. Në Shqipëri protokolli mjekësor e lejon atë vetëm në raste të veçanta, por mjekët e injorojnë dhe veprojnë sipas dëshirave të pacientëve. Trajneri i Tiranës aludon se skuadrat të caktuara po favorizohen në luftën për mbijetesë në Superligë. Mema thotë se këto ekipe po i fitojnë ndeshjet më lehtë dhe me kundërshtar më të fortë. Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion informativ. Do të jemi së bashku për t'ju njohur me një përmbledhje të këtyre zhvillimeve më të fundit. Ka degeneruar në dhunë protesta e opozitës përpara parlamentit. 5 efektiv të policisë kanë mbetur plagosur. Policia ka përdorur disa herë gazin lotësjellës për të shpërndar turmat. Janë shoqëruar në komisariat rreth 20 persona që dyshohet se kanë kryer akte të dhunshme. Ka degeneruar në dhunë protesta e opozitës përpara parlamentit, e cila nisi me tensione në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Si pasojë e dhunës mbetën të plagosur si efektiv policia ashtu edhe protestues. Pesë punonjës policie, siç duket në këto foto, u dërguan me urgjencë në spitalin e traumës. Ata kanë marrë dëmtime kryesisht nga lëndët piroteknike dhe sendet e forta, duke pësuar dëmtime në këmbë, çarje në buzë dhe djegje në fytyrë. Por Partia Demokratike deklaroi se edhe 15 protestues kanë mbetur të plagosur. Mes të lënduarve pati edhe përfaqësues të medias. Policisi u desh të përdorte gazin lotësjellës dhe ujin për të shpërndar her pas here protestuesit. Një mjet i parkuar buz rrugës George Bush u përfshi nga flakët, por Partia Demokratike theksoi përmes një njoftimi të shpërndar për mediat se zjarri nuk i është vënë nga protestuesit, por nga vetë policia. Dhuna në protestën e opozitës u dënua me forcë nga ministri i Brendshëm, i cili deklaroi se përgjegjësit e saj nuk do t'i shpëtojnë ligjit. Sipas leshajt, këto janë pasojat e ethes për pushtet të një grupi të papërgjegjshëm parapolitik. Për dhunën reagoi edhe kryeministri Rama. Solidaritet me çdo punonjës policie që në ditë si kjo duhet të përballet me ekseset fizike të një politike të dëshpëruar, pa kokë, pa drejtim, pa të nesërme. Keqardhje për policët e plagosur nga goditjet qore të dy partive të verbuara, që marshojnë në rrugën e vetëshkatrimit. Por Lulzim Basha në mbyllje të protestës akuzoi policin për përdorim dhune dhe hedhje të gazit lotësjellës ndaj protestuesve. Qeveria kriminale dhe ilegjitime e Tiranës, e cila mbahet me parat e krimit dhe të oligarkëve, sot u soll edhe një herë si pushtus ndaj qytetarëve protestues. Le ta di se asnjë veprim i kundraligjshëm, as hedhja e gazit, as arrestimet, as përpjekja për të intimiduar dhe friksuar njerëzit, nuk ka për të patur sukses. Fundi i Edi Ramës është firmosur dhe vulosur nga populli sovran. Në një tjetër reagim, kryeministri Rama e cilësoi të turpshëm tubimin e opozitës, duke mos kursyer edhe ironinë ndaj krerëve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nëse kjo ishte proteste madhe, atëherë Filxhani është një shkencë.
Saliu është astronom dhe Pakica është shumic. Në fakt kjo si ishte as e madhe, as e denjë po thjesht e turpshme, për PD e LSI. Këta humbës të pashërueshëm, po rrisin çdo ditë faturën që do u pres sovrani në 30 qershor. Policët të cilët kanë mbetur të lënduar i ka vizituar në spital nga afër edhe ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, sikurse duke parë edhe përmes pamjeve në vijim. Më pasaj ka postuar edhe një status në rrjetin social në Facebook, ku shkruan se sapo vizitova policët e plagosur në spitalin e Traumës, pasoi një proteste të dhunshme, maskuar nga nata dhe maskat e vërteta, si ato që përdori rrallë krimi. Mirënjohje për punonjësit e policisë shqiptare, solidaritet me fëmijët, bashkëshortët, nënat dhe familjarët e tyre. Organizatorët dhe ekzekutorët e dhunës kanë sulmuar jo vetëm institucionet kushtetuese të policinë, por edhe qetësinë e qytetarëve, rendin publik dhe imazhin e vendit, dhe për këto do të mbajmë përgjegjësi ligjore publike dhe politike. Dhuna nuk është opsion, përfundon komenti i ministrit Leshaj. Po protesta ka patur ditën e sotme edhe në Beograd të Serbisë, aty ku opozita kërkon largimin e presidentit Vučić. Protesta e opozitës në Serbi ka mbledhur qytetarët nga të gjitha qytetet. Ata tani kanë thënë se nuk do të ndalojnë pasi kjo mundësi nuk do të kthehet më. E quajtën presidentin serb Aleksandar Vučić si tradhtar dhe uzurpator, ndërsa thanë se i kanë shkruar dorëheqjen, mjafton ta firmos. Në protest ishin edhe liderët e opozitës së bashkuar në lidhjen për Serbinë. Aty më vonë erdhi edhe ish-presidenti Boris Tadić. Media thonë se disa dhjetra mijëra protestues ishin të pranishëm, policia thot vetëm 7.000. Kjo është protesta e opozitës nga të gjitha qytetet e Serbisë. Kanë ardhur në kryeqytetin serb për të thënë presidentit Aleksandar Vučić të jap dorëheqjen e tij. Është koha që Serbia të zgjohet, thonë protestuesit, por zgjedhjet ende nuk duken afër. Presidenti Vučić pas një jave do të mbledh simpatizuesit e tij për të matur forcat në të njëjtin shesh. Hidroseferi, TV Klan Beograd. Po të ecim më tej për të parë të tjera zhvillime. Kompania e cila menaxhon aeroportin e Rinasit rezulton që të jetë krijuar vetëm pak javë para se të merrte koncesionin. Mësohet se në kulmin e hetimeve të nisura nga ana e autoriteteve hetimore për grabitjen, administratori është larguar nga Shqipëria. Kompania Riu Fortress Private Limited, e cila ka blerë kundrejt 82.2 milion euro, 100% të aksioneve të aeroportit të Rinasit, është krijuar në datën 22 qershor të vitit 2016, ndërsa statusi i saj është bërë aktiv vetëm disa javë përpara se të blinte të drejtat koncesionare të aeroportit të vetëm ndërkombëtar në Shqipëri. Kompania është themeluar në Republikën e Singaporit, ndërsa është bërë pronare e kontratës së operimit të aeroportit Nën Tereza më 4 nëntor të 2016, të drejtat të cilat i bleu nga 3 firmat gjermane që ishin aksionere të Rinasit. Shoqëria rezulton të mos ketë patur më parë eksperjenca në fushën e operimit të aeroporteve, ndërsa publik bëhen vetëm emrat e drejtorëve të saj, por jo të pronarëve, pasi funksionon në rregullat offshore, parajsa fiskale të cilat nuk japin të dhëna mbi aksionerët. Riu Fortress Private Limited ka emëruar të njëjtin administrator për të bërë menaxhimin e aeroportit, i cili ka mbajtur të njëjtin post edhe me pronarët gjerman. Madje një vit më parë, bordi i saj vendosi ta riemërojë deri më korrik të vitit 2020 shtetasin gjerman Rolf Castro Vazquez. Në kulmin e hetimeve të nisura nga autoritetet hetimore shtetërore dhe kur qeveria ka bërë përgjegjëse për ngjarjen e rënë të grabitjes së të mërkurës të milionave euro në pistën e Rinasit, mësohet se administratori është larguar nga Shqipëria. Nga ana tjetër, ministrja Belinda Balluku nuk ka pranuar të mbajë takime me të, por vetëm me drejtuesit e lartë të kompanisë MAM, pasi ka vlerësuar një arrogancë nga ana e menaxherëve që janë në Shqipëri. Dhe në lidhje me grabitjen e 6.5 milion eurove kanë dalë detaje të reja sipas raportit hartuar nga institucionet në zyrën operacionale të kryeministrisë, që i disponon edhe televizioni Klan. Mësohet se njëri nga grabitësit u largua në këmbë pas përplasjes me armë me policinë. Kanë qenë 2 nga 5 grabitësit të cilët vodhën 6.5 milion euro në pistën e Rinasit, që kanë qelluar mbi forcat e ndërhyrjes së shpejtë, me të cilët u përplasën me armë në afërsi të fshatit Tapiz. Sipas raportit të zyrës operacionale të kryeministrisë që TV Klan ka siguruar, jepen detaje edhe për shkëmbimin e zjarrit, ku mbeti i vrarë Admir Murataj,
Aty sqarohet se një nga grabitësit u ekzekutua gjatë shkëmbimit të zjarrit, pas sqaruar se kush qëlloi mbi të. Në tej thuhet se një grabitës i dytë është larguar në këmbë duke qelluar në drejtim të fshatit Tapize Poshme, e cila të nxjerr në rrugën kombëtare Fushkruj Kamës. Gjatë ndjekjes është marrë informacion se autorët janë larguar me një furgon të bardhë në drejtim të Fushkrujës. Në këtë dokument nuk thuhet nëse grabitësi i dytë është plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit. Në raport sqarohen edhe veprimet e autoritetit civil. Interesante është që ditën e ngjarjes një grup i drejtorisë së mbikëqyrjes në aviacionin civil kishte kryer një inspektim të planifikuar në aeroport dhe në momentin e ngjarjes po kthehej për në Tiranë. Pasi morën dieni për atë që kishte ndodhur, ata u kthyen përsëri në aeroport për të qenë pjesë e komunitetit të emergjencës i ngritur nga TIA. Aviacioni civil ka rënditur në raport disa problematika të vazhdueshme që ka koncesionari. Kompania që siguron perimetrin e brendshëm të aeroportit ICTS ka mungesë patrullash, cilësia e rrethimit është e dobët, mungesë kamerash sigurie, mungesë ndriçimi. Ajo që është më shqetësuesja në raport është se TIA ka refuzuar vazhdimisht kërkesat e aviacionit civil për përditësimin e programit të sigurisë. Ministria e Arsimit ka vendosur që të pezullojë nga detyra rektorin e Universitetit të Tiranës Mynir Koni, gjithashtu Shahini kërkoi zyrtarisht kreut të shtetit që të dekretojë shkarkimin e tij. Sipas ministres, drejtuesi i universitetit është bërë pengesë për zbatimin e ligjit të arsimit të lartë. Ministri e Arsimit Besa Shahini pezullon nga detyra rektorin e Universitetit të Tiranës Mynir Koni dhe i kërkon presidentit Metas zyrtarisht shkarkimin e tij. Ajo deklaron se drejtuesi i universitetit është bërë pengesë për zbatimin e ligjit të arsimit të lartë dhe nuk ka zgjidhur problemet e krijuara në institucionin që ai drejton. Unë nuk kam në dorë asnjë mjet tjetër ligjor për të zgjidhur ngërçin në Universitetin e Tiranës, përveç të pezulloj rektorin dhe të kërkoj nga presidenti i Republikës shkarkimin e tij, që t'i hapim rrugë reformës së domosdoshme në Universitetin e Tiranës. Ky vendim i ministres Shahini ishte paralajmëruar nga kryeministri Rama, i cili e ka bërë përgjegjës rektorin Koni për mos zgjidhjen e problemeve të shfaqura nga studentët gjatë protestave të dhjetorit. Rama e fajson atë për shpërdorim të autonomisë së universitetit, bllokim të sistemit elektronik dhe bibliotekës digjitale, si edhe abuzime me kompetencat administrative që nuk i takojnë me ligj. Të gjitha këto shkelje janë faktuar sipas zonjës Shahini gjatë inspektimit të ministrisë në këtë universitet. Pas vendimit të saj ka reaguar rektori Koni. Ai thekson se nuk ka ardhur asnjë grup inspektimi në institucionin që drejton. Rektori shprehet se vendimi për pezullimin dhe kërkesa për shkarkim kanë qenë të pritshme. Në një postim në Facebook, Koni cilëson sulmet ndaj tij të pashembullta, ndërkohë që gjithmonë i ka hedhur poshtë akuzat. Universiteti Bujësor ka deklaruar sot se nuk do të bëhet pengesë për ndërtimin e shkollave nga ana e Bashkisë Tiranës në ambientet pranë saj. Universiteti Bujësor është tërhequr nga protestat kundër ndërtimit të dy shkollave në afërsi të korpusit universitar. Senati i këtij universiteti ka vendosur që të mbështesë Bashkinë e Tiranës për ndërtimin e shkollave të reja, sipas projektit dhe gjurmës së ndërtimit të përcaktuar në studim. Ne jemi të bindur se ndërtimi i shkollës është domosdoshmëri për komunitetin dhe Senati akademik mbështet këtë ndërmarrje. Dakordësia për ndërtimin e shkollave ka ardhur gjatë një tryeze diskutimi në përfundim të së cilës është nënshkruar edhe marrëveshja e bashkëpunimit. Senati akademik i UBT-s mbështet unanimisht marrëveshjen e lidhur mes UBT-s, Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe Bashkisë Tiranë. Universiteti i Kamzës, që pretendonte hapësirën e njohur si Fidanishtja dhe organizoi protesta për këtë çështje, nuk paraqiti asnjëherë një dokument që të vërtetonte pronësim për këtë hapësirë që bashkia e ka blerë nga privatët. Vendimi në Universitetit Bujësor përshëndeti edhe kryebashkiaku Veliaj, që tha se është një triumf i arsyes mbi histerinë politike, duke shtuar se përfshirja e politikës në punë komunale dhe jetë akademike është ende një kërcënim për shoqërinë tonë. Shqipëria dhe Kosova do ta heqin shërbimin roaming mes tyre në qershor të këtij viti. Për më shumë të ndjekim në vijim raportin e Blerta Dalloshi Berishës.
Pavarësisht marrëveshjes ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor për heqjen graduale të tarifave të roamingut, Kosova dhe Shqipëria janë duke vazhduar punën në finalizimin e heqjes së tërësishme të tarifave ndërmjet këtyre dy vendeve në qershor të këtij viti. Këtë e konfirmoi edhe një herë zëvendës kryeministri i Kosovës Fatmir Limaj, i cili është edhe koordinator kombëtar i dy qeverive. Dy operatorët tanë, agjenciat tona janë duke punuar për modalitet, besoj shumë shpejt do të kemi një përfundim të saj. Për këtë Kosovës e ka më lehtë, Shqipëria do të bëjë disa lëvizje ligjore dhe si duket. Ai tha se janë në rrugë të mirë të zbatimit të marrëveshjeve të nënshkruara në pej, përjashtuar atë të heqjes së kufive ndërmjet dy vendeve për shkak të obligimeve që ka Shqipëria ndaj BE-s pas liberalizimit të vizave. Ka shfaqur shqetësimin për mos zbatimin e marrëveshjeve të mëhershme. Kemi krijuar grupe punuese. Nëse jam duke mbikëqyrë implementimin e saj me ku janë problemet, ku janë të lashët që si zbatuar deri më tani. Ndërsa janë duke u përgatitur për mbledhjen e radhës së dy qeverive, që kësaj radhe do të mbahet në Shqipëri. Fokusi jonë është ai plani që ka paraqitur kryeministri Rama, ndërtimi një grupi për zhvillimin strategjik, ku do të jetë Kosova dhe Shqipëria në vitin 2025 për shembull. Kosova dhe Shqipëria në mbledhjet e përbashkëta të dy qeverive ndër vite kanë nënshkruar marrëveshje që kanë për qëllim qeverisje të përbashkët strategjike me një vizion euro-atlantik. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Gjatë viteve të fundit, Shqipëria i ka pesëfishuar eksportet e peshkut. Për 2018 tregtia me jashtë e këtij produkti ka shkuar në $52.2 milion. Eksportet e peshkut në Shqipëri kanë njohur një rritje të fortë gjatë 5 viteve të fundit. Krahasuar me 2017, tregtia me jashtë e këtij produkti u shtua me 16.2% në fund të vitit që shkoi. Në 2013, shitjet jashtë Shqipërisë të peshkut ishin $11.6 milion, ndërsa në 2018 vlera e eksporteve të këtij tregu shkoi në $52.2 milion. Të njëjtin trend rritës kanë patur edhe produktet peshkore. Shqipëria ka arritur të 4-fishojë eksportin e açugeve dhe sardeleve. Gjatë 2018-s eksportet e tyre arritën në 7.7 ton, nga 1.7 ton që rezultonin në 2013. Edhe procesi i peshkimit është rritur në vlerat më të larta historike, duke arritur në 14.8 ton gjatë vitit të shkuar, më shumë se gjysma e të cilave janë tregtuar jashtë. Një vit më parë, qeveria vendosi që të përjashtojë nga datimi me vlerë në shtuar inputet për këtë sektor, ndërsa numri i anijeve të peshkimit shkoi në 450, që prej vitit 2015 ku vendi ka miratuar në paketën fiskale përjashtimin e kësaj dege nga taksa e qarkullimit që mblidhet te nafta, duke bërë që 1 litër naftë për anijet e peshkimit të kushtojë mes vlerave 70 deri në 80 lekë për litër. Afati për të dorëzuar deklaratën individuale të ardhurave përfundon në datën 30 prill. Të gjithë individët të cilët kanë pasur të ardhura mbi 2 milion lekë gjatë 2018-s duhet të dorëzojnë këtë deklaratë pranë tatimeve, pasi mund të penalizohen në të ardhmen. Brenda muajit prill, të gjithë individët të cilët realizojnë të ardhura mbi 2 milion lekë në vit duhet që të plotësojnë deklaratën e të ardhurave individuale pranë drejtorisë së tatimeve. Alketa Çabej, punonjëse e kësaj strukture, thotë se nëse nuk plotësohet kjo deklaratë, atëherë ata mund të kenë probleme në të ardhmen lidhur me mënyrën se si e kanë gjeneruar pasurinë e tyre. Deklarimi bëhet online, çdo individ duhet të mbledhë gjithë dokumentacionin për të vërtetuar të ardhurat e përfituar, të ardhurat personale gjatë vitit 2018. Dhe ti deklaroj ato në deklaratën individuale të ardhurave personale. Të ardhurat që duhet të deklarohen nuk janë vetëm ato që vijnë nga paga, por edhe nga burimet të tjera si qirat, interesat bankare, shitjet e pasurive apo bonuset që punonjësi merr në punë. Në momentin që nga këto para nuk është mbajtur tatim në burim, atëherë taksa do të vilet pas plotësimit të deklaratës individuale. Deklarohen të gjitha të ardhurat e tatueshme, pavarësisht se ato janë tatuar gjatë vitit fiskal. Janë tatimet e llogarituara, tatimet e paguara gjatë vitit, dhe detyrimi mund të dalë dhe zero se janë mbajtur të gjitha tatimet në burim. Këtë vit plotësimi i deklaratës së të ardhurave personale nuk do të reflektojë mënyrën e re të taksimit të pagave të larta, për të cilat parlamenti vendosi që të rrit pragun e tatueshëm në 150.000 lekë për taksën 23%. Efektet e skemës së re do të zbatohen vitin tjetër për të ardhurat e realizuara gjatë këtij viti. Në 2018 individët paguan afro $3.9 milion nga deklarata individuale e tatimit mbi të ardhurat, duke rezultuar me një rritje 58% krahasuar me planin.
Është pasuar me kritika nga ana e grupeve të interesit ndryshimin në ligjin I cili ka të bëjë me pagesën e paaftësisë. Shoqatat kanë kërkuar që drafti të ndryshojë pasi e ul pagesën për ta, duke bërë që Ministria e Shëndetësisë të pranojë ta rishohë draftin. Skema e re e vlerësimit të aftësisë së kufizuar që po pilotohet në 2 zona në kryeqytet po kundërshtohet thuajse nga të gjitha grupet e interesit. Kjo skem përcakton vlerësimin jo më në bazë të diagnozës, por trajton rast pas rasti pa aftësinë për punë. Për këtë ndryshim, shoqata e personave që nuk shikojnë I është drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me një shkresë zyrtare ku rendit një sër shqetësimesh. Ata që janë në moshë më të madhe se 66 vjeç apo 67 vjeç nuk duhet të marrin statusin aftësisë kufizuar. Ne jemi kundër kësaj. Ndihmësi personal nuk është I përhershëm, fjala vjen për të verbrit. Ne jemi kundër kësaj se I verbri e ka të nevojshëm dhe të domosdoshëm ndihmësi personal në çdo moment. Pagesa e aftësisë kufizuar është një pagesë që nuk duhet të kushtëzohet nga të ardhurat të tjera. Këto ankesa e kanë çuar Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale të përfshihet në një proces të dytë konsultimesh me grupet e interesit. Ne jemi duke I analizuar të gjitha në mënyrë që në dokumentin që do të dorëzojmë dokumentin e finalizuar të kemi sa më shumë të përfshira mendimet dhe kërkesat e tyre, kuptohet edhe brenda mundësive që shteti ofron, por pa cënuar asnjë të drejtë. Ulja e pagesës së aftësisë së kufizuar me skemën e re ishte një nga shqetësimet e personave përfitues. Kempi ka dalë 47.000 lekë. Së drejtës nuk I dalin ato, sepse duhet të mbaj një dietë ushqimore. Por zëvendës Ministria e Shëndetësisë sqaron se pagesat nuk do të ulen. Pagesat nuk do të ketë ulje. Pagesa do të ketë një vlerësim sipas shkallës së humbjes apo të mbetjes së funksioneve të personit që ka një diagnozë saktuar. Në përfundim të diskutimeve, drafti I ri pritet të kalojë ministrive të linjës dhe në përfundim parlamentit për miratim. Organizata botërore e shëndetësisë ka ngritur alarmin pasi sipas saj janë shtuar shumë rastet e lindjeve me operacionet cezariane. Pas 4 muajve kjo bebe pritet të vinë në jetë. Do t'jetë fëmia I parë I Brunildës, e cila mendon që vajzën e saj ta lind me operacion. Është ende herët, por nuk e kemi vendosur, por mendojmë më mirë me operacion, për të shmangur pjesën e vuajtjes. Ajo nuk është e vetmja që e shikon lindjen cezariane si një procedurë më të lehtë për t'i dhënë jetë një fëmije, por ligjërisht, asnjë paciente nuk mund të përzgjedhë teknikën e lindjes. Ajo përcaktohet vetëm nga mjeku. Një grua për të kryer intervent për lindjen, duhet të ketë indikacionet që mendojmë ne që rrezikojnë jetën e nënës apo të fëmijës. Por shpesh pacientët këmbgulin që të mos lindin në mënyrë natyrale, duke vënë mjekët në presion. Duke ja sqaruar se çfarë rrezikesh ka lindja operative, atëherë ka shumë vajza të cilat ndrojnë mendjen, por ka edhe nga ato të cilat mendojnë që duan dhe mund të lindin në operacion. Ka plot mjek të tillë të cilët realizojnë dëshirën, I përplotësojnë dëshirën një vajze për të lindur me operacion. 38% e lindjeve në maternitetin Mbretëresha Geraldin janë realizuar me operacion. Ne jemi shumë herë më të kujdesshëm përpara komplikacioneve. Mosha e shtatzanisë parë është rritur, ka më shumë teknika, ka më shumë ekzaminime dhe kjo mbase në mënyrë rrjedhimore mund të ketë çuar në rritje të lindjeve me operacion. Organizata botërore e shëndetësisë ka dhënë alarmin dhe njëkohësisht ka tërhequr vëmendjen e strukturave shëndetësore për të frenuar fenomenin e lindjes me operacion, që vitet e fundit ka marrë një zhvillim të madh, duke I larguar nënat nga procedura e dhënies së jetës në mënyrë natyrale. Aksioni I pastrimit të mbetjeve është fokusuar në zonën e syrit të kaltër në Sarand. Ministri I Mjedisit Blendi Klosi ka kërkuar ndihmën e të gjithëve për të përmirësuar situatën. Pas situatës emergjente të denoncuar në platformën e bashkëqeverisjes nga vizitorë dhe turistë, Ministria e Mjedisit dhe Turizmit ka nisur aksionin e pastrimit në zonën e syrit të kaltër. Situata është realisht për të parë në me sy kritik. Ne jemi këtu sot për të bërë një aksion jo vetëm pastrimi, por për të bërë edhe një rehabilitim të gjithë situatës mbas ndërhyrjes IMKT-s para disa muajsh, për të stabilizuar të në kuadër të fillimit sezonit turistik. Ministri Klosi kërkoi bashkëpunimin e të gjithëve për përmirësimin e kësaj situate. Kjo është një përgjegjësi e institucioneve shtetërore, atyre lokale po ashtu, në kuadër të sezonit të ri turistik që kemi shumë të tepër nevojë për përpjekjen e gjithë faktorëve dhe aktorëve, shoqërisë civile dhe të gjithë qytetarëve të kësaj zone dhe kudo që ka turizëm,
për të pasur një Shqipëri të pastër. Aksioni i pastrimit do të vijojë përgjatë muajit prill dhe maj, që sezoni i riveror të nisë me më shumë cilësi, pastërti dhe standarda. Papa Francesku ka bërë një tjetër gjest i jashtëzakonshëm duke bërë atë që të dalë nga protokolli. Ai është ulur dhe ka puthur këmbët e liderëve të Sudanit duke u kërkuar atyre që të mos shkojnë drejt luftës civile. Papa Francesku njihet për daljet nga protokolli i zakonshëm, një gjest e jashtëzakonshëm ati shenjtë e bëri gjatë një takimi në Vatikan me krerët politik të Sudanit, vend i cili është përfshirë në kaos pas një grushti shteti. Papa ju lut atyre të ruajnë paqen duke ju puthur këmbët. Lo chiedo col cuore, andiamo avanti. Ju a kërkoj me zemër, le të shkojmë përpara. Do të ketë probleme, por duhet i zgjidhim ato. Përpara popullit mbajini duar të bashkuara, nga qytetarë të thjeshtë do të ktheheni në baballar të kombit tuaj. Diventerete padri di nazione. Sudani ndodhet në një krizë të thellë pas rrëzimit nga pushteti pas 30 vitesh të presidentit Omar al-Bashir. Vendi afrikan ka kaluar tashmë në sistem ushtarak. Ushtria sudaneze kërkon të mbajë regjimin për 2 vjet dhe të thërrasë zgjedhjet e përgjithshme. Dhe ishte gjithçka për këtë edicion, bashkë natë e mirë.